Rasti i Sopotit, Samet Limani ka 4 vjeç që pret pafajsin në varë, jati dhe motra e ti presin drejtësi. Votojnë të burgosurit dhe të sëmurët, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve kërkon nga qytetarët të jenë të kujdesshëm në mënyrën e votimit. Kodi zgjedhor parashikon dënime të ashpra për manipulimet zgjedhore deri 5 vite burg për ata që shesin ose blejnë votën. Për një vit hidhen 5.000 tonelata ushqime të cilët do të mund të ushqeheshin 13.000 njerëz për çdo ditë. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të orës 19:05 në televizionin Shenja. Samet Limani, një emër i shumë përfolur nga Sopoti, i akuzuar për vendosjen e minës nga e cila vdiqen tre shtetas të huaj. Sameti vdiqe ende pa e parë gjykimin i cili ngjall shpresë për drejtësi në këtë rast, por familja e tij insiston, qoftë edhe për së vdekuri, të dihet e vërteta për këtë rast që ata e quajnë të montuar nga politika. Motra e tij e cila ka refuzuar të martohet në luftë për drejtësi të vëllaut dhe babai 81 vjeçar, thuaj se nuk thon asnjë fjalë, pa nxjerr lot dhe pa mallkuar ata që thon se kanë marrë në qaf birin dhe vëllain. Ky është vendi nga i cili Samet Limani i akuzuar në rastin Sopoti, e pret lajmin për pafajsi. Ta din edhe shtete dhe ta din se që ku e kanë, ku mi kanë prume. E di se e kanë më në qafë, po ka Allah, dështë vanën, por ai nuk harra. Një ditë dhe të hekin edhe ata tonat. Ti e kërë që jonë pafajshëm. Ata politikantë në të lipin, ka për vjedhin parët e thotë që për gjojnë me eme, ku mi lanë. I arratisur për më shumë se 5 vite, nën hije dhe frik nga burgimi dhe torturimi, dhe largë nënës e babës, që çdo ditë e vajtonin mungesën e ti. A ju këthuje në shtëpi pas 5 viteve sa kishte qëndrua në Arrati, por në Arkivol. Tashmë ka 4 vite që ai ka ndëruar jetë, por ende jeton amaneti i ti dhe në motrës dhe familjes. Kur mos e leni pa nxjerr drejtsinë, pasi jam plotësisht i pafajshëm. Se nuk më heket fjala kur aty deri të shkoj te ai, kur më ka thonë në motër, edhe shumë i mirë, kur ishte ndosh. Nuk ka pas dhimbje kur. Motër të shoh amanetin vend. Jam plotësisht i pafajshëm. Jo, ne nga nuk kom shi. Motra e Sametit të ndjerë Lutfia, tashmë në të 40-at, ka hequr dorë nga krijimi një jetë të re jashtë mureve të shtëpisë babës, pasi ka qenë dëshmitare vetëm e lotve dhe të merrit të prindërve të saj dhe të vëllaut, i cili më së shumti prej të gjithve, kishte shpresë tek ajo, se do të tentoj të kërkoj drejtsin për të, kur ai të mos jetë më. Rufien e mundon fakti që vëllau i saj e pagoi çmimin më të lartë të këtij, siç e quan, procesi të montuar politik. Ndërsa politikanët shqiptar, as që e kanë vizituar, e aq më pak ta kenë ndihmuar. Sot, një deputet me thirë nështë a për dark, me thirë dikun ku ka, shkoj. A unë që 4 vjetë i thirë, që 4 vjetë i thirë. E janë, një vizit nuk ushton ku me ditë sa, se na i bani. Tja përmendë, unë e du tja përmendën edhe emrin. Ta di dhe vlavjem që është dikun. Edhe pse ka dekën, shpresoj me ndë që e kemi atë.
që e kemi edhe ai që është gjallë. Me krejt në dalë edhe ai pa fajshë. Se në, jemi shkrumuna që 15 vjetë. Që 15 vjetë me deka, me mërzia, me dhimbje, me madhë. Edhe nuk në kara mas kur kush. Nuk në kara mas kuna ti dojtona une. Kusht ma qoj e vlavin tash muë, pse del edhe i pa fashëm është. Kjo turp edhe pi politikanve edhe pi krejve është. Turp. Se krejt e din që e kanë bo dhe vetë e kanë bo. Këta politikanë e kanë bo vetë. E kanë mundu e krejt i marin qavë shumë të pa fashëm. Vdekje së Sametit nuk i duroj as nëna e ti, e cila pas afro një viti, ndëroj jetë pa patur ndo një histori së mundjeje. Kur kush mas nuk në kare, me thonë bilet, pak, qkoj të shof, shka jënë të boja familje, ku me jetë veç me babe, me vla, edhe unë e ku nëzi jetën të jeme për qatë, edhe ku me nëzi deri në pikën e fundit. Në rrasë e vlavi jemë, dhe në otë unë e më bojrën, unë e majdeni. Se du të shkojt e vorrit i thom, je i pa fajshëm, a je pricët toka nuk e kalë për ta. Rufia me babën, 81 vjeqë, jetojnë gjdo dit me kujtimin e nikoqirit të shtëpis, i cilin bante barën e sëmirës dhe të keqës e familjes. Plaku i shtëpis nuk lejon as kënd që zhvendos gjësendet e djalit, dhe insiston që ata që ja morën djalin, një dit do të paguajnë edhe vetë çmimin. Shpesh e kujton ditën e shpërthimit të Minës, por nga mosha e shtyr, harron nga e ka nisur dhe nga e ka mbaruar fjalën. Por vetëm kur e përmend emrin e djalit, syti mbushen me lot. Sado që e rëndë është jeta për ta, familja Limani vazhdon të jetoj me kujtimin për jetën e mirë që e kishin dikur, kur krye familjari nuk ishte detyruar që të arratise dhe të vdes larg derës e shtëpis. Imban edhe shpresa që emri i birit dhe vëllau të tyre nuk do të harrohet asnjëherë nga shqiptarët. Sot po vazhdon heshtja zgjedhore e cila merr fund nesër në orën 19:00. Nesër gjithse 1.814.624 qytetar do që drejton kutive të votimit për zgjedhur kryetarët dhe këshiltarët e 80 komunave në mbar vendin dhe në qytetin e Shkupit. Sot votojnë të burgosurit dhe personat e sëmur, ndërsa nga KSZ thonë se në kohë janë hapur vend votimet në përburgje dhe se procesi votimit po vjon pa ndonjë paregusi. Gjithsi 1.814.624 qytetar nesër do t'ju drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryetarët dhe këshiltarët e 80 komunave në mbar vendin dhe në qytetin e Shkupit. Në Garg për këto poste janë 260 kandidat për kryetar komunash dhe 6.627 kandidat për këshiltar komunal nga 372 lista të ndryshme. Përderisa sot po vazhdon heshtja zgjedhore e cila merr fund nesër në orën 19:00, sot votojnë disa kategoritë qytetarëve, si të burgosurit dhe personat të cilët ndodhen në paraburgim. Në 13 vendvotimet në përentet ndëshkuese përmjësuese të drejtën e tyre të votimit, do të mund të realizojnë 1.882 votues. Të gjithë vendvotimet në këto ente janë hapur nga ora 7 e mëngjesit dhe votimet do të zgjasin deri në ora 19:00. Gjatë ditës së sotme të drejtën e tyre mund të shfrytëzojnë edhe personat të zhvendosur brenda vendit, edhe ato të cilët do të votojnë në një qendër strehimore dhe numri i tyre gjithsej është 9 votues. Përveç tyre, sot të drejtën e votës do të shfrytëzojnë edhe personat e sëmur dhe të pafuqishëm ose që janë në burg shtëpiak. Në shtëpitë e tyre të drejtën e votimit do të realizojnë 5025 qytetar. KSZ bëri edhe një herë apel deri tek qytetarët që të jenë të kujdesshëm në mënyrën e votimit. Me këtë rast dëshirojnë të rikujtojnë votuesit se në bazë të kodit zgjedhor dhe ufzimeve të cilet janë miratuar nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, flet votimet e tyre duhet të shënojnë vetëm duke rrethuar numrin rendor para parashtruesis të listës, respektivisht kandidatit me stilolaps me ngjyrë të kaltërt.
Interesimi për vëzhguesit në këto zgjedhje nga ana organizatave dhe medjave të huaja dhe vendore është i madh. KSZ njoftoi se gjithsej ka akredituar 5011 vëzhgues vendor, 373 vëzhgues të huaj, 294 përkthyes dhe 6 gazetar të huaj. Me më shumë se 2500 vëzhgues, prej të cilëve 2100 do të jenë statik, mos do të mbuloj rreth 50% të vendvotimeve në vend. Drejtori ekzekutiv Daruk Aleksov tha se asociacioni MOS do të vëzhgoj punën e komisioneve komunale zgjedhore me komisionit zgjedhor të qytetit të Shkupit, ndërsa do të vëzhgohet dhe votimi të burgosurve dhe personave të sëmur. Asociacioni qytetar Most do t'i vëzhgoj zgjedhjet lokale me më shumë se 2500 vëzhgues, prej të cilëve 2100 do të jenë statik. Në konferencë për mediat nga asociacioni Most, thanë se vëzhguesit statik do të mbulojnë rreth 50% të vendvotimeve në vend, ndërsa gjatë gjithë ditës do të ndjekin procesin e votimit në vendvotime. Drejtori ekzekutiv Darko Aleksov tha se asociacioni Most do të ketë edhe 120 ekipe mobile të përbëra prej dy vëzhguesve që do të shërbejnë për mbështetje logjistike për vëzhguesit statik dhe do t'i vëzhgojnë kohë pas kohë vendvotimet ku Most nuk ka përcaktuar vëzhgues statik. Në mënyrë shtesë, 81 vëzhgues do ta vëzhgojnë punën e komisioneve komunale zgjedhore dhe komisionit zgjedhor të qytetit të Shkupit, ndërsa do të vëzhgohet edhe puna e komisionit shtetëror zgjedhor. Përveç votimit më 15 tetor, Most sot do të vëzhgojë edhe votimin e parakohshëm të personave të sëmur dhe të paaft, personave të shpërngulur brenda vendit dhe personave në burg ose në paraburgim. Gjatë ditës, për qytetarët të cilët dëshirojnë të paraqesin parregullsi eventuale ose të japin informata lidhur me procesin zgjedhor, mund të bëjnë këtë përmes linjës telefonike pa pagesë 080-080-080 ose përmes internet platformës interaktive neregularnosti.most.org.mk. Nga Most apelojnë për mbajtjen e procesit zgjedhor korrekt, demokratik dhe të qetë. Shenja dalluese të vëzhguesve të këtij asociacioni këtë vit dallojnë nga ato të viteve të kaluara. Most thekson që vëzhguesi i kësaj organizate është vetëm ai qytetar i cili mban bluz, autorizim dhe akreditim vetëm për këto zgjedhje. Të gjitha informacionet e verifikuara nga vëzhgimi në ditën e zgjedhjeve, Most do t'i komunikojë në 4 konferenca për media që do të mbahen në ora 9:30, 13:30, 17:30 dhe në ora 20:30. Nëse mendoni të shisni votën tuaj, bëhuni gati për të paktën 5 vite burg. Ky dënim nuk është maksimumi pasi me ndryshimet në kodin penal, parashikoj që pushimi në qelit e burgut për ata që shesin votën mund të zgjasë edhe më shumë. Dënimet të njëjta parashien dhe për ata që do tentojnë të blejnë votën e qytetarit, ata që do të thyen privatsinë e votës, do të bëjnë presion ose të paktën do të pyesin votuesit nëse kanë votuar dhe për kë kanë votuar. Persona që do të thyen kutitë dhe materialin zgjedhor, si dhe ata që në çfarë do forme, do të pengojnë procesin zgjedhor në të gjithë fazat. Shitja e votave në zgjedhjet lokale mund t'ju kushtojë shtret jo vetëm atyre që ofrojnë para ose favore të tjera, por edhe vetë qytetarëve që do të pranojnë të shesin votën e tyre. Me ndryshimet në kodin penal, parashihet dënim prej së paku 5 viteve burg e më shumë për atë që do të shes votën e ti. I njëjti dënim vlen edhe për atë që do të blej votën e qytetarit. Dënimi prej të paktën 5 viteve burg parashikohet jo vetëm në rastet kur merren parat, por edhe në ato raste kur premtohet ose dakordohet shitja e votës dhe ende pa marrë shpërblimin e fituar. Ai që personit me të drejtë vote i ofron një jep ose premton shpërblim ose interes tjetar me qëllim që ta përfitoj, që mos ta kryej ose si ta kryej të drejtën e zgjedhjes, do të dënohet me burg prej së paku 3 viteve. Me dënimin e nenit 1, do të dënohet edhe personi me të drejtë vote, i cili do të kërkoj për vete shpërblim ose interes tjetër, ose do të pranoj dhurat, ose interes tjetër për ta kryer, mos ta kryer, ose si ta kryej detyren e zgjedhjes. Kodi penal parashikon dënime me burge dhe për shkeljen e privatsisë së votimit që në shumë ciklet të kaluara zgjedhore është përfolur si një formë tjetër e presionit dhe shitjes së votës. Më keq, do të kalojnë personat zyrtar të cilët do të dënohen nga 5 vite burge më lartë, vetëm nëse tentojnë të pyesin dhe mësojnë se për kënd ka votuar një qytetar. Ai që gjatë zgjedhjeve ose gjatë votimit do të shkel privatsin, do të dënohet më së paku 3 vite burg.
Nëse veprën e paragrafit 1 e kryen ndonjë anëtar i organit zgjedhor ose person tjetër zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare lidhur me zgjedhjet ose votimin, do të dënohet me të paktën 5 vite burg. Me dënimin e paragrafit 2, do të dënohet edhe ai që përdor dhunë, kërcënim serioz, përdorim të varësisë zyrtare, ekonomike ose të punës ose formë tjetër që do të ndikojë te tjetri të tregojë nëse ka votuar dhe si ka votuar. Me ndryshimet në kodin penal, janë parapar dënime rigoroze dhe për personat të cilët do të pengojnë procesin zgjedhor në të gjitha fazat, ditën e votimit, shpalljen e rezultateve, dëmtimin e materialit zgjedhor dhe veprat të tjera. Dënimi minimal për pjesën dërmuese të këtyre veprave fillon nga 3, gjithësisht 5 vite burg, duke u rritur varësisht nga natyra e veprës dhe dëmet e shkaktuara. Të gjithë sektorët për punë administrative të MPB sot dhe nesër në ditën e zgjedhjeve lokale do të punojnë dhe do të japin letër njoftime qytetarëve. Të gjitha kërkesat për dhënien e letër njoftimit të dëmtuar, të humbur ose të vjedhur, sipas procedurës së zbatuar ligjore, do të miratohen urgjentisht dhe në të gjithë sektorët rajonal për punë administrative në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme, dhat vetëm nëse parashtruesi nuk posedon dokumentin biometrik të udhëtimit. Kërkesat për letër njoftime do të pranohen dhe miratohen urgjentisht deri të shtunën në orën 16:30. Të dielën në ditët e zgjedhjeve, sektorët për punë administrative do të punojnë vetëm për dhënien e letër njoftimeve në periudhën prej orës 7 deri në orën 19:00. Një tërmet me intenzitet prej 4.2 ball të shkallës së Richterit ka goditur sot Maqedoninë në orën 11:55 minuta. Sipas observatoriumit sizmologjik, epiqendra e tërmetit ka qenë 19 kilometra në jug të manastirit, në një thellësi prej 2 kilometrash. Valët ronditëse të tërmetit të sotëm në zgjerime sipër kanë humbur intenzitetin, duke bërë që në qytetet perëndimore të Maqedonisë të ndihet shumë dobët apo aspak. Maqedonia kohëve të fundit ka qenë cak i tërmeteve të shumta, të cilët fatmirësisht kanë kaluar pa dëme të mëdha. Organizata e konsumatorëve dhe të Maqedonisë dhe Kryqi i Kuq kanë shënuar sot ditën botërore të ushqimit dhe ditën botërore të luftës kundër urisë. Sipas të dhënave të prezantuara, gjithnjë gjatë vitit qytetarët hedhin 5000 tonelata ushqim, me të cilët do të mund të ushqeheshin për çdo ditë 13000 qytetarë. Qytetarët në vendin ton për një vit hedhin 5000 tonelata ushqim, me të cilat do të mund të ushqeheshin për çdo ditë rreth 13000 njerëz, kështu deklaruan nga organizata e konsumatorëve të Maqedonisë me rastin e 16 tetorit, ditës botërore të ushqimit dhe 17 tetorit, ditës botërore të luftës kundër urisë. Me këtë rast, nga organizata e konsumatorëve apeluan që të ndërmerren masa kundër hedhjes së ushqimit. Qëllimi i shënimit të sotëm është që t'ju bëjmë thirrje qytetarëve dhe autoriteteve të ndërmarrin diçka rreth hedhjes së ushqimit në Maqedoni. Sipas të dhënave statistikore me të cilat disponojmë, në Maqedoni për një vit hidhen 5000 ton ushqim. Me këtë ushqim do të mund të ushqehen 13000 njerëz, me nga 3 ushqime në ditë ose një qytet i vogël në Maqedoni të ushqehet për gjithë vitin. Marjana Lonçar Velkova tha se në bashkëpunim me Kryqin e Kuq në vend, dëshirojnë të nxisin marketet që në kohën e duhur të selektojnë ushqimet të cilave u afrohet skadimi i afatit dhe të njëjtat të ndajnë për të urriturit, ndërsa sipas Valentina Koleska nga Kryqi i Kuq, ky aktivitet ka edhe karakter humanitar. Sot bëjmë bashkim të ditës botërore të ushqimit dhe ditës së luftës kundër urisë. Të gjithë prodhuesit të cilët sot ekspozojnë ushqim në stenda në qendrën tregtare Vero, pas ngjarjes do dënojnë ushqim të cilin do ta dërgojmë në pikën për të pastrehet në Mumin Potok dhe në shtëpinë e fëmijëve pa prindër dhe për kujdesje 11 tetori. Koleska nga Kryqi i Kuq foli edhe për aksionin humanitar me të cilin të gjithë blerësit e sotëm mund të bëjnë donacion një produkt shtesë, të cilat gjatë fushatës për luftën kundër urisë, Kryqi i Kuq do t'i shfrytëzoj për të bërë pako me ushqim për familjet e rrezikuara sociale. Duke u bazuar në statistikat për vitin që ran pas, një qytetar i Shqipërisë jeton më gjatë në krahasim me dy vendet e tjera, ndërsa qytetari i Kosovës ka jetë më të shkurt. Në Maqedoni, femrat jetojnë më shumë se meshkujt, ndërsa në Kosovë vëren shifrat të larta të vdekjes nga aktet udhunshme.
Qytetarët e Shqipërisë jetojnë më gjatë se ato të Maqedonisë dhe të Kosovës, ndërsa këta të fundit janë më jetë shkurtër nga tre shtetet në fjalë. Në analizën që ka bërë Anadolu Agency duke u bazuar në statistikat zyrtare, në vitin e kaluar gjinia femërore në Maqedoni jetoi 4.4 vite më shumë se gjinia mashkullore. Sipas të dhënave të vitit të kaluar nga Enti Shtetëror i Statistikave, në vitin 2016 numri i vdekjeve në Maqedoni ishte 20.421, prej të cilëve numri më i madh që përbën 29.3% është regjistruar në rajonin e Shkupit, ndërsa numri më i vogël që përbën 8.1% në rajonin lindor të vendit. Duke marrë parasysh moshën mesatare të vdekjeve, një person në Maqedoni jeton 72.5 vjet. Gratë jetojnë 4.4 vite më shumë se burrat, edhe atë 74.7 vjet, kundrejt një mashkulli i cili jeton 70.3 vjet, njofton agjencia Anadolu. Mosha më e lartë e vdekjeve gjatë vitit 2016 është shënuar në rajonin e Pelagonis, ku mesatarisht një person jeton 74.4 vjet, ndërsa në rajonin e Pologut, Shkupit dhe atë Verilindor, mosha mesatare e vdekjeve është 71.1 vjet. Sipas të dhënave zyrtare të Institutit të Statistikave të Shqipërisë, INSTAT, mosha mesatare e vdekjeve në Shqipëri për vitin 2016 është 73.7 vjet, ndërkohë që ka luhatje të dukshme në secilin qark. Qarku i Kuksit ka një shmangje të dukshme nga mosha mesatare gjithsej, duke u klasifikuar kështu në qarkun me moshën mesatare më të ulët të vdekjeve, 70.7 vjeç. E kundër të ndodhë me qarkun e Gjirokastrës, ku mosha mesatare e vdekjeve është më e lartë se ajo gjithsej, përkatësisht 76.7 vjeç. Mosha mesatare e popullsisë për vitin 2016 në Shqipëri është 37 vite. Sipas të dhënave të fundit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, ASK, mosha mesatare e vdekjeve të raportuara në vitin 2016 është 69.3 vjet. Duke u bazuar në të dhënat e vitit 2016, një grua në Kosovë jeton 70.9 vjet, ndërsa një mashkull jeton 68.1 vjet. Në vitin 2016 në Kosovë ka pasur gjithsej 188 raste të vdekjeve të dhunshme, 128 prej tyre raste të vdekjes në fatkeqësi, 41 raste të vetvrasjes dhe 19 raste të vrasjes. 46.3% e rasteve të vdekjes kanë ndodhur në institucione shëndetësore, 52.5% kanë ndodhur në shtëpi dhe 1.2% në një vend tjetër. Sipas vlerësimeve të ASK-s, në Kosovë ka rritje të numrit të vdekjeve për 3 vite të fundit, pasi që numri i vdekjeve në vitin 2014 ishte 7634, në vitin 2015 arriti në 8202, ndërsa vitin e kaluar 8495. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi thotë se ideja për pajisje me pasaportë të Shqipërisë është e drejtë ligjore dhe kushtetuese. Të paktën 20 persona humbën jetën në një sulman në një xhami në Afrikën Qendrore. Vazhdojmë me zhvillimet nga rajoni dhe bota. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se ideja e tij për pajisje me pasaportë të Shqipërisë të shqiptarëve të Kosovës është e drejtë ligjore dhe kushtetuese e tyre dhe obligim kushtetues i Shqipërisë. Kërkesën e tij nuk e ka quajtur presion, por kërkesë fisnike dhe humane, duke bërë thirrje që Shqipëria të sillet përgjithshëm për t'u alektësuar qytetarëve të Kosovës lëvizjen e lirë në zonën Schengen. Pas izolimit klasik që u ka bërë BE-ja qytetarëve të Kosovës dhe mbylljes së çdo vrimë të shpresës që qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm në zonën Schengen, ne duhet të kërkojmë që këtë problematik të zgjidhim dhe në rafshin kombëtar atë sa mund të zgjidhet. Kërkesa ime është drejt kushtetuese dhe ligjore dhe duke respektuar kushtetutën e Kosovës, por është edhe drejt dhe obligim kushtetues dhe ligjori i Shqipërisë. Sipas Thaçit, ky mund të jetë një vendim që më tepër ka karakter fisnik dhe human. Shqipëria mendoi se do të sillet përgjithshëm dhe përsëri kërkesa ime është më e fuqishme sot që edhe presidenti Meta dhe kryeministri Rama të jenë në kryerje të obligimeve kushtetuese dhe ligjore, por edhe të përgjegjësive kombëtare që t'u alektësojnë qytetarëve të Kosovës lëvizjen e lirë nëpër zonën Schengen, thot Motej Thaçi.
Britania e Madhe, Franca dhe Gjermania mbështesin marrëveshjen bërthamore me Iranin. Kryeministra e Britanisë e Madhe Theresa May, kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel dhe presidenti i Francës Emmanuel Macron në një deklaratë të përbashkët shprehën vendosshmërinë e tyre në mbështetjet e marrëveshjes. Në një deklaratë nga zyra e tre liderëve thuhet se si lider të këtyre tre shteteve i kushtojnë vëmendje qëndrimit të presidentit të SBA-ve Donald Trump për mos konfirmimin e marrëveshjes bërthamore me Iranin dhe shprej shqetësimet për pasojat e mundshme të këtij vendimi. Në deklaratë më tej theksohet vendosshmëria e liderëve për vazhdimin e marrëveshjes bërthamore me Iranin. Po ashtu edhe përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Federica Mogherini tha se Bashkimi Evropian është kundër anulimit të marrëveshjes bërthamore me Iranin. Organizata e Kombeve të Bashkuara njoftoi se në periudhën 9 mujore të këtij viti ka rënje në numrin e vdekjeve civile në Afganistan. Në raportin e fundit të publikuar nga AKB thuhet më tej se në periudhën janar-shtator të 2017-s në Afganistan kanë humbur jetën 2640 civil. Më tej bëhet e ditur se 5379 civil janë plagosur për shkak të dhunës në vend. Vdekjet civile gjatë periudhës janar-shtator 2017 ka shënuar rënje për 6% në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Ndërka që numri i civilve të vdekur nga sulmet ajrore të kryera nga NATO dhe forcat afgane po ashtu ka shënuar rritje. Të pak të 20 persona u vranë në një sulm ndaj një xhamie në Republikën e Afrikës Qendrore. Burimet lokale thonë se një grup i personave të armatosur ishte futur në xhami në qytetin Kemba në jug lindje të vendit. Përfaqësuesi i komunitetit musliman në vend Abdurrahman Bonou thon se sulmin e kanë kryer pjesëtarët e grupit anti-Balaga. Sipas tij, militantët rrethuan xhamin dhe vranë të pak të 20 musliman. Në lagjen Bangui, ku jetonin viktimat e sulmit, u shpall dhe një ditëzie. Përfaqësuesi i komunitetit musliman në qytet Osman Mahamat paralajmëroi se urreqja është e përhapur në mesin e komuniteteve të ndryshme në vend. Në këtë luftë nuk ka fitues apo humbës, vëllezërit tan po vriten pa kuptim. Sipas Kombeve të Bashkuara, Republika e Afrikës Qendrore është një nga vendet me gjendjen më të rëndë humanitare në botë. Çdo i dytë person është në nevojë. Konfliktet në Republikën e Afrikës Qendrore filluan në vitin 2013, kur rebelët Seleka përmbysën presidentin që ishte i krishterë. Konfliktet sektare vazhduan pavarësisht vizitës së Papa Franciskut në vitin 2015 dhe apelit të tij për paqe. Katër persona humbën jetën kurse 6 të tjerë u plagosën si pas erozimit të një avioni transportues në bregun e Fildisht. Zyri i shërbimit zjarfikës të bregut të Fildisht, Isa Zako, në një deklaratë për transmetuesin publik, tha se avioni i cili u nis nga Ouagadougou, kryeqyteti Burkina Fasos, është rrëzuar në det në afërsitë të qytetit Abidjan të bregut të Fildisht. Ai tha se si pasojë e aksidentit kanë humbur jetën 4 shtetas të Moldavisë. Sako bëri të ditur se nga rënoja të avionit, të cilat ishin zvaritur deri në plazhin Adjoufou, në afërsitë të Abidjanit, janë shpëtuar 6 persona shtetas të Francës. Duke njoftuar se ende nuk kanë informacione për shkaqjet e aksidentit, Zaoku ka thënë se kanë filluar hetime të lidhur me rastin. Dhe për fund një lajm i pazakontë, në qytetin e Tuzlës që ndodhet në pjesën qendrore të Bosnjë-Hercegovinës është përgatitur byreku 650 kg për të fituar titullin byreku më i madh në botë. Byreku desh që të vendoset në një tepsi në gjerësi prej 6 metrash për të lëshuar me vinç në qendrën e Lirisë, ku organizua dhe aktiviteti. Një pjesë e byrekut, përgatitja e të cilit zgjati 6 orë, pas matjeve të bëra nga zyrtarët e librit të rekordeve Guinness, ju nda qytetarëve të grumbulluar në shesh. Me këtë ras, organizatori aktivitetit Omer Izovic, në një fjalim të mbajtur, tha se qëllimi kësaj përpjekje për të thyrë rekordin, është tërheqja e vëmendjes në kuzhinën tradicionale të Bosnjë-Hercegovinës. Një pjesë të byreku do t'ua dërgojmë zjarfikësve, policëve dhe shërbyesve spitalor të cilët punojnë 24 orë për ne. Shpresojmë që brenda 3 muajve të marrim përgjigje nga zyrtarët e librit të rekordeve Guinness lidhur me rezultatin e kësaj përpjekjeje për thyerjen e rekordit.
Të ndëruar shikues, këtu kemi përfunduar me edicionin qendror informativ. Faleminderit për dhe me njëntuaj natën e mirë.